Faleminderit goca, eni këtu para, eni. Bekim. Edhe kam pa disa shumë të vogla që nuk shihen mbrapa, kështu që ftoj të vinë në skenë. Se do t'ja bëj disa pyetje. Qysh e keni emrin? Emrin që si e ke? Si ka emrin? Ndoshta mund ta ndihmoj e shoqja? Luane. Ti si e ke? Jona. Sa vjeçari je Jona? 5. Dhe ti si e ke? Orta sa vjeçari je? 4. 4 vjeçë. Lutë, dhe të vërë të kitet madhe për të goca që me 4 vjeçë, 5 vjeçë, morën guximin që të dalin në skenë ka një publiko të tillë dhe që të vallëzojnë për ne. A ja keni fillu vetë apo keni një motor këtu me veti që ju ka inspirua? A ja keni motor këtu? A, se shikon? Pa. Në ke këtu, kush është motra jote? Pak vështiru po puna se tash janë vesh gjithë njësoj edhe për ata nuk dine. Të tiftojmë edhe mësafirët e tanë që ta bëjnë një foto me ju? Thank you very much. This is wonderful. This is the future of the Zola. Future of the Albanian League. They were beautiful, so wonderful. I love them. I'd like to kiss them all. Thank you. This is a great show of the love that the Albanian people have for their culture and for their nation. And I'm happy to see this again. Makes me feel really good. Okay? Give us a surprise. Faleminderit shumë edhe një herë goca, faleminderit që vazhdojnë traditën tonë, edhe kështu që mos u ndaleni dhe shpresoj që do shihemi edhe hera tjera. Faleminderit edhe një herë. Okay, we're going to now see a little film, right? Are you ready to play that? Oh, you want to? Yeah. No. I can talk right into Well, we had a video, but I don't want to play it too long, but I figured that we played parts of it. Video from the Sephora, pak shumë gjatë të tashmë që japin vetëm një probleme. Okej, atëherë tani kemi një video për nesër të gjithë tonë, por është shumë gjatë dhe ta presim vetëm në pjesën më të rëndësishme të saj. On this one, I start off with a little speech about why we have the league. It's in English, and then we go into a few things that we don't have to see everything, but I wanted you to see what Jody and I do in Washington. So we have the most important hearing that we had for Kosovo in 2015. Jody testified. We had Bishop Sophie there, and that will play. And then you'll see Milosevic talking about me and the Lindja and then I'll give a little speech and show you. Okay. Oh, 2005. That's right. I am former congressman. Tani pse kemi hearing is 2005. Tek filmi do shkoj si kemi ardhur tek liga, janë pjesë më të rëndësishme të punës që ka bërë ata, dëgjimi në 2005 që është bërë për Kosovën dhe është një qytet për zotin Jollarit gjatë akuzitimit. Okay, wait. Jody Aguardi, the founder of the Albanian American Civic League, Liga Qytetare Shqiptare Americana, the only registered lobby for the Albanian people in Washington, D.C. We have done a lot for the Albanian people since I left Congress. The Albanian American Civic League has been in the front of all the important things that have been done. Think about it. Democracy for Albania, 1990. The trip I took there with Tom Lantos to open the door
and finally to lead 2 congressional delegations, 91, where they had the invalid election that we called invalid, and 92, when we got the Democratic Party elected. And then we had the issue of Mr. Milosevic, his genocidal march in the Balkans, starting in Slovenia, Croatia, Bosnia, 1995, 250,000 innocent people killed. But his big prize was Kosovo. We knew it. We warned our friends in Congress, Tom Lantos, and Gilman, and we Hyde, and we got Gilman and Hyde and Lantos to play a very key role with hearings and resolutions to warn Congress what we saw coming. And sure enough, in 1989, Mr. Milosevic occupied Kosovo brutally. 1990, I went to Pristina with Tom Lantos, and we told Mr. Milosevic to his face that America was watching everything you do. And that led to his actual indictment in 2002 in The Hague, when Shirley and I went there to testify. Atë një përmbledhje punës që kam bërë zotërinj për muajin 1985 ku George si në Kongres. Aty filloi bashkëpunimi i tyre me senatorët më të shquar hebrej të Kongresit, për të cilat kanë pasur mbështetje më të madhe. Për të arritur në vitin 1989 ku ata kuptuan se çfarë po ndodhte në Kosovë dhe kush ishte plani i Miloševićit për Kosovën. Dhe kjo përfundoi pastaj në 2002 me ndërmjetimin e Miloševićit në Hag, ku zonja, siç u tham parë, kishte kaluar një rol shumë të rëndësishëm dhe ishte pjesë e krimit të akuzës së Miloševićit. Është ajo që çoi pastaj në dënimin e tij dhe përfundimisht në vdekjen e tij në Hag. I think the most important thing, if you can think about one thing more important than the other, but you can't really disconnect them, because the Albanian people are one nation. But in the year 2008, it was George W. Bush that declared the independence for Kosovo. It took some 20 years or more, and it started with that first resolution in earnest in 1992 that Tom Lantos introduced for independence of Kosovo. We had to educate. Përsëritet kontributi i presidentit George Bush babai, i cili firmosi rezolutën për pavarësinë e Kosovës, dhe kjo punë lindja ma që në fillim me rezolutën e parë të Kongresit në 1992 nga kongresmeni Hyde me shtytjen dhe punën e Joe Shieldi në Kongres. Congressman and his staff what Kosovo was, what its status was as a juridical unit in the Confederation of Yugoslavia, where every 8 years, each of those units represented Yugoslavia as its president. And we're celebrating this anniversary by showing on TV worldwide, especially to the Albanian people, things that have not been seen. You may have seen little snippets on YouTube, 10 minutes here, 15 minutes there. But now you can play on YouTube 2 hours. And we're going to show the 4-hour testimony, hearing that we had. Këtu jemi në 10 vjet të pavarësisë së Kosovës dhe çështja është që puna nuk ka mbaruar. Gjithçka që qëndron te informacioni dhe sa bota di për ne. Kështu që në këtë moment ne duhet të japim informacion sa më të madh, sa më të gjerë. Këtu zoti Bioguardi flet për shpërndarjen e YouTube të videove të tij. Ka një material shumë të madh dhe të gjerë, shumë të disponueshëm dhe shumë të lirë mund ta shikojë çdo njeri. Qoftë në faqen zyrtare të lidhjes shqiptare amerikane, lidhjes qytetare shqiptare amerikane, faqja është aacl.com, aty janë të gjitha, ose në YouTube mjafton që të kërkoni emrin e zotit Bioguardi ose të zonjës Shqipërisë Bioguardi, dhe kanë me vërtet një material të seriozueshëm ku ju mund të shikoni, sepse në momentin ku jemi sot, me rrjetet sociale, me forcën që ka informacioni sot, të gjithë e dim domethënë sa e rëndësishme është se problemi i madh për shqiptarët sot në botë, ai që ishte 192 që zotërinj fillon punën e tyre, por deri tani është fakti që bota nuk di për ne. Kështu që ne duhet të ndihmojmë në këtë rast, duhet nëse puna e zotërinjve 30 vjetë, se sot testojmë ne 30 vjetorin e shoqatës tyre. Është e disponueshme atëherë dhe ne duhet bëjmë atë pjesën tonë të vogël që të shpërndajmë këtë informacion për të gjithë ata që nuk e njohin. Ne jetojmë në Zvicer, një komunitet shumë të madh, siç tha Fortesa më parë, por ama jo të gjithë e njohin këtë punë dhe mendoj që nuk ka në këtë moment
për botën shqiptare nuk ka njerëz që kanë bërë më tepër për popullin e çështjes shqiptare. Dhe fakti vetëm domethënë është pavarësia e Kosovës, për cilën jemi të lumtur të gjithë, sepse mos harrojmë, pavarësia e Kosovës nuk ishte vetëm pavarësia e Kosovës, ishte një porozim i çështjes kombëtare. Dhe jemi prapë tek informacion. Bob Dole, Tom Lantos, in the Senate for Human Rights, the Congressional Human Rights Caucus, where Dr. Rogova came, with 12 others, when there were no parties. It was a movement for democracy, Zvicer. That's 4 hours. And you'll see Dr. Josic, you'll see the Serbian bishops, how they tried to make a good show for the Serbian people as Christians when they were brutally repressing the Albanian people. And most people in America didn't know that these Slavic countries are tied at the hip with their Orthodox churches. That includes. Në gjithë kohë këtu paraqitet ardhja e parë e Rogovës në Amerikë. Ardhja e parë e Rogovës në Amerikë përsëri është organizuar nga sotri, sepse në atë moment historik nuk do të kishte asnjë mënyrë tjetër domethënë për Rogovën dhe partinë dhe lëvizjen e re që ai përfaqësonte që të shkonin para kongresit dhe të përfaqësoheshin aty. Në një moment kur në kongres asnjë nuk dinte asnjë gjë për shqiptarët. Kishte vetëm një kongresmen për faktën e Miltonit, që ishte në krye të Komisionit për Drejtat e Njeriut në Kongresin, i cili ishte një hungarez hebrej shpëtuar nga Holokausti. Dhe në atë moment që Rugova ishte me 12 të tjerë të delegacionit të vetë që kanë ardhur në Kongres të ftuar nga zotrinjt Gjodhi dhe Djogardi, në të njëjtën kohë propaganda serbe e mbështetur nga priftrinjt dhe peshkopët e kishës tyre që ju e dini shumë mirë, domethënë këta janë pjesë e shtetit serb, po bëri një propagandë shumë të madhe dhe të fuqishme kundër shqiptarëve dhe çështjes së tyre. So we're going to show that. We're going to show that beautiful dinner with Rugova and the 13 people that came with him, and we had every one of them on a dais, and they spoke. April 28th, 1990. And that was about 2 hours. You're going to be able to see that. And finally, that beautiful rally we had, July 11th, 1990, Bob Dole, Ben Gilman, so many others, where we marched from the White House, Lafayette Park, all the way to the Capitol, 10,000 people. Këtu flitet për marsimin e parë që kanë bërë zotërinjtë në 1990 nga shtëpia e bardhë në Capitol Hill. Në krye të këtij manifestimi kanë qenë senatorët më të mëdhenj mbështetësve të çështjes shqiptare, dhe flitet për herë të parë për mbështetje të tillë në nivele aq të larta për çështjen shqiptare në Amerikë. Duke pasur parasysh pozicionin politik më të lartë në botë, domethënë ata që ndjekin pa politikën dhe përfaqësojnë atë dhe nga ne e kuptojnë rëndësinë e kësaj gjëje, por ajo që ne duhet dimë është që është hera e parë që ndodh një gjë e tillë për botën shqiptare në Washington DC në Amerikë. Gjithmonë e krijuar dhe e kryesuar nga Joe në atë kohë, në 1990.